Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا O ju besimtar, binduni Allahut dhe binduni të dërguarit dhe atyre të cilëve u është dhënë autoritet mbi ju. Megjithatë, nëse keni mosmarrveshje me autoritetin për ndonjë çështje, atëherë drejtojuni Allahut dhe të dërguarit të tij, nëse në të vërtet besoni Allahun dhe ditën e Kiametit. Kjo me siguri si përfundim është mënyra më e mirë. Pra, në këtë ajet përshkruhet parimisht një ndër tiparet më të larta të besimtarit, se ai duhet të spikas vetin e bindjes dhe besnikërisë, qoftë ndaj Allahut, apo ndaj të dërguarit të tij, apo ndaj shtetit. Megjithatë, nëse shteti lëshon urdhra të cilat qartësisht i kundërvihen urdhrit të Allahut apo të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam, atëherë në çfarëdo situate urdhrat e Zotit dhe të dërguarit të tij duhet të kenë e përsi. Por nëse ata nuk ndërhyjnë në çështjet fetare, pra urdhrat e shtetit nuk bëjnë ndërhyrje në çështjet fetare, atëherë nënshtrimi ndaj tyre, ndaj shtetit është i domosdoshëm, edhe pse të jenë musliman apo jo musliman. Mesihu premtuar selam, duke trajtuar këtë çështje në një vend tjetër, thotë: në Kur'an gjendet kjo porosi: atiu Allah wa atiu Rasula wa ulil amri minkum. Do me thënë, nënshtroju Allahut, nënshtroju të dërguarit të tij dhe autoritetit tuaj. Këtu qartësisht parashtrohet urdhëri për të nënshtruar shtetit. Por nëse dikush kundërshton duke thënë se qeveria nuk përfshihet në fjalën minkum, pra prej jush, atëherë kjo është një gabim fatal.
Çdo vepër që realizon shteti dhe e cila përputhet me shariatin përkufizohet me në termin minkum. Ai që nuk na kundërvihet është midis nesh, është ndër ne. Si dëshmia e argumentit nga Kurani vërtetohet se duhet të nënshtrohemi shtetit. Pra, gjykatësi i kësaj kohe, Mesihu premtuar selam, e ka ktheluar këtë çështje duke deklaruar se përpos urdhrave që i kundërvihen dukshëm porosive të Allahut apo të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam, besimtari në përgjithësi në çështje të tjera laike duhet të bindet plotësisht shtetit. Po të përvetsojnë këtë princip muslimanët e sotëm dhe të kuptojnë se ata nuk duhet të shpalin luftë kundër shtetit të tyre, atëherë do të zhdukeshin situatat e anarkisë në mjaft vende. Megjithatë, në këtë moment, pa dashur të përfshihem në debat se sa fajtor janë regjimet dhe sa të përgjegjshëm janë grupe që kanë nxitur këto trazira dhe anarki, apo sa shumë ka ndikuar kjo situatë në gjendjen e umetit musliman në përgjithësi, unë thjesht do t'ju parashtroj një fragment të Mesihut të premtuar selam. Është një fragment disi i gjatë, por ai përfshin aspektet si shkallët dhe nivelet, si dhe rëndësinë e nënshtrimit, pasojat e mosbindjes, rolin e bindjes në përhapjen e islamit e të tjerë. Në këtë kohë janë vetëm musliman ahmedian të cilat mund t'i shfaqin botës denjësisht besnikrinë e tyre dhe mund të dëshmojnë se si mund të vendoset diniteti dhe nderi i muslimanëve. Megjithatë, për këtë nevojitet që të lartësojmë modelet e besnikrisë sonë. Mesihu premtuar selam lidhur me këtë thotë: bindjuni Allahut, të dërguarit të tij dhe sunduesit tuaj. Nënshtrimi është i tillë që nëse dikush i bindet dikujt sinqerisht dhe denjësisht, atëherë ky nënshtrim i ngjall një dritë në zemër dhe i fal një kënaqësi dhe dritë shpirtit të tij. Nuk nevojiten mundimet aq sa nevojitet bindja. Megjithatë, ai duhet të jetë sinqert dhe kjo nuk është e lehtë. Njeriu kur i nënshtrohet dikujt, i duhet të flijojë të gjitha dëshirat vetjake, sepse pa i flijuar ato, ai s'mund të shfaqë nënshtrimin e sinqert. Madje këto tundime dhe joshje vetjake janë të tilla që mund të shndrohen në idhull në zemrat e besimtarëve. Çfarë përsi e gëzonin sahabët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe sa të krezur ishin ata në besnikri ndaj profetit. Sigurisht, asnjë popull nuk mund të konsiderohet si komb derisa ai nuk është frymzuar me frymën e bashkimit dhe unifikimit, e derisa ai nuk i përmbahet parimit të besnikrisë. Por nëse ende i mbeten mosmarrveshje dhe përçarje, atëherë kuptoni se këto janë shenja të rënjes dhe të tatpjetës. Përveç të tjerave, shkaqet për rënjen dhe dobësinë e muslimanëve janë edhe mosmarrveshjet dhe konfliktet e tyre të brendshme. Nëse ata heqin dorë nga përçarje dhe mosmarrveshje dhe të binden atij për të cilin ka porositur edhe Zoti, atëherë mund të arrijnë gjithçka që duan të synojnë. Mbështetja e Zotit i vjen në ndihmë bashkësisë dhe aty qëndron edhe shkaku i fshet. Allahu i Madhërisëm e do tauhidin, pra njëshmërinë. Dhe ky tauhid nuk mund të vendoset derisa shfaqet bindja, derisa nuk shfaqet bindja dhe bindja e sinqertë ndaj tij. Në kohën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, sahabët kishin shkallën mjaft të lartë të intelektit.
Zoti kishte brumosur në atë mënyrë se ata ishin të njohur edhe me parimet e politikës. Madje kur Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu dhe Umeri radhiyallahu ta'ala anhu dhe sahabët e tjerë u zgjodhen si kalif dhe u udhëhoqën edhe perandorim, atëherë aftësi, përgatitje dhe brumosje që ata dëshmuan për të përgjigjur nevojave të drejtimit të një perandorie janë dëshmi të mjaftueshme për shkallën e intelektit të tyre. Por kur qëndronin para të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ata i konsideronin si hijjë gjykimet dhe mendimet e tyre para profetit. Gjithçka që u thoshte i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, vetëm ata i konsideronin të zbatueshme. Sahabët ishin të kredhur dhe të përhumbur në bindje dhe dashuri ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, saqë kërkonin bereqet edhe në ujë që mbete nga abdesi i profetit. Ata e konsideronin të shenjtë buzën e profetit sallallahu alaihi wasallam, pra fjalët që dilin nga goja e profetit sallallahu alaihi wasallam. Po të mungonte kjo frymë në nshtrimi dhe besnikërie, dhe secili ta kujtonte gjykimin e vet si më e pror, atëherë do të përhape përçarje dhe mosmarrveshje e thellë ndër ta. Dhe ata kur s'mund të arrinin pozita të tilla të larta. Sipas gjykimit tim, për t'i dhënë fund konfliktit midis shiitëve dhe sunive, mjafton vetëm ky argument se sahabët nuk kishin asnjë lloj përçarje, konflikt apo hasmërie. Progresi dhe triumfet e tyre vërtetojnë se ata ishin një e s'kishin asnjë mosmarrveshje me njëri tjetrin. Kundërshtarët e paditur kanë akuzuar për ciptas se Islami është përhapur në tehun e shpatës, por unë them se kjo nuk është e vërtetë. Me të vërtetë uji i besnikërisë u rrjedhte rrëke në zemrat e tyre dhe ishte fruti dhe rrjedhoja e këtij bashkimi dhe kësaj besnikërie që ata i nënshtruan zemrat e të tjerëve. Unë jam i mendimit se shpatën që ata zhveshën synonte vetëm vetë mbrojtjen. Po të mos ngrinin shpatën, ata me siguri do të kishin triumfuar botën me anë të fjalëve të tyre. Sukhën këzdil bërun ayat nëshinët la gjurum bërdil. Pra, fjala që buron nga zemra me siguri depërton dhe indikon në zemër. Pastaj ai thot, ata pranuan një të vërtet me sinqeritet të madh dhe nuk kishin asnjë dredhi apo shfaqje në këtë gjykim. Ishte sinqeriteti i tyre i cili vuri themelin e triumfueve të tyre. Dhe vërteta është se i sinqerti vën në përdorim shpatën e sinqeritetit të tij. Fytyra dhe çehra e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam shkëlqente nurin e mbështetjes së Zotit dhe rezatonte bukurinë dhe hijeshin shpirtërore dhe fizike. Ajo hijeshi kishte një forcë dhe fuqi tërheqëse që i bënte për veten zemrat e të gjithëve. Xhamati i tij gjithashtu shfaqi atë besnikëri të sinqertë ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam dhe një qëndrueshmëri të pashembullt, saqë kushdo që i shikonte i afrohej atij në mënyrë të pavetdijshme. Pra, edhe sot koha lyp po atë gjendje dhe bashkim siç kishin sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Progresi i xhamatit fuqizohet nga shembujt e këtij lloji njerëzish. Andaj ju që duke quajtur veten si xhamat i Mesihut të premtuar alayhis salam, synoni të bashkoheni me xhamatin e sahabëve. Ju nevojitet të përvetësoni ngjyrën e sahabëve. Po të jetë besnikëria, atëherë ajo t'i ngjaj shembullit të tyre. Nëse është dashuri dhe vëllazëri, le të pasqyrojë modelin e tyre. Pra, në çfarëdo aspekti, ju duhet të përvetësoni tiparet e sahabëve. Në këtë fragment, Mesihu premtuar selam ka pasqyruar dhe ka shpjeguar shumë çështje. Çështja e parë është e cila është sqaruar edhe më parë, që të nënshtrohemi Allahut dhe të nënshtrohemi të dërguarit të Allahut dhe pastaj të bindemi shtetit
Pra prijesve लोगों के नमूनों से होती है। në këtë çështje, në këtë pikë përfshihet edhe sistemi qeveritar, sistemi politik, po kështu edhe sistemi shpirtëror apo sistemi xhamatit. Ndërsa sistemi kalifatit është mbi të dyja këto sisteme, sepse kalifati vendos porosit e Allahut dhe porosit të dërguarit të tij. Dhe sistemi xhamatit është në varësi të kalifatit. Dhe këtu qëndron edhe bukuria e kalifatit. Nga njëherë shfaqet ndonjë mosmarrveshje midis personave, midis antarëve të xhamatit dhe midis përgjegjësve të xhamatit. Edhe në këtë situatë është kalifi dhe ka për detyrë të zgjidh këto çështje dhe këto probleme. Dhe këtu duhet sqaruar që kur un kam thënë se nënshtrimi ndaj kalifatit është mbi nënshtrimin ndaj shtetit, pra ka më shumë përsi se sa nënshtrimi dhe bindja ndaj shtetit, atëherë nuk duhet të ketë asnjë lloj keqkuptimi, sepse kalifi është më i denjë dhe është ai që i përgjigjet dhe i përmbahet më së shumti ligjeve të shtetit sesa dikush tjetër. Ai jo vetëm që i zbaton ato ligje, por edhe i nxit të tjerët për t'i zbatuar ato. Mesiu premtues selam thot, në aspektin fizik, fjala ulul amr nënkupton mbretin apo sunduesin, ndërsa në aspektin shpirtëror ajo i referohet imamit të kohës. Pra, brenda sistemit të shtetit mund të ekzistojë dhe funksionojë edhe një sistem shpirtëror. Ne jemi me fat se jemi pjesë e këtij sistemi shpirtëror. Allahu i madhërisëm për të mbarsuar sistemin e imamit të kohës ka themeluar sistemin e kalifatit, i cili bën përpjekje për të vendosur sundimin e Allahut të të dërguarit të tij mbi zemrat e njerëzve. Kur shfaqen mosmarrveshjet apo konfliktet, ky sistem jep vendim si gjyqtar sipas porosive të Allahut dhe të profetit të tij. Është gjithashtu mirësia e Zotit që ai ka vendosur këtë sistem pikërisht midis nesh. Ndryshe për shkak të interpretimeve dhe shpjegimeve të shumta të dietarëve musliman, përpjekja për t'i kthyer Allahut dhe të dërguarit të tij rezulton e dështuar dhe ngatron dhe përshtjellon akoma më shumë çështjen. Po kështu, pikpamje të ndryshme në raport me shtetin mund të shkaktojnë ngatresa të ndryshme. Prandaj një shqyrtim i gjithanshëm dhe një vendim përfundimtar mund të arrihet vetëm duke nënshtruar kalifatit. Muslimanët ahmedian duhet të shprehin mirënjohje të thellë për këtë mirësi. Dhe mënyra më e mirë për ta shprehur këtë mirënjohje është nënshtrimi i plot ndaj kalifatit. Mesiu premtues selam ka nënvizuar një çështje mjaft të rëndësishme, se nëse bindja është e sinqertë, atëherë ajo i fal zemrës një nur, ndërsa shpirtit i ngjall një kënaqësi dhe shkëlqim. Me të vërtetë këtu bëhet fjalë për bindje ndaj sistemit shpirtëror. Kjo është gjithashtu kriter për të vlerësuar bindjen e tij. Se vallë, a zemra ka përftuar këtë nur dhe shpirti këtë kënaqësi dhe shkëlqim apo jo? Nëse secili ja nënshtron vetes këtë shqyrtim, ai mund të arrijë të shikojë nivelin e tij të bindjes. Pra, sa i bindur është ai ndaj Allahut të lartësuar, sa i nënshtruar është ai ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe sa i përulur është ai përballë sistemit të kalifatit themeluar nga Mesiu premtues selam. Sipas tij, nëse njeriu nuk ka fituar asnjë shkëlqim pas shprehjes së bindjes ndaj Zotit dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam, atëherë kjo bindje nuk ka dobi. Ndonse nënshtrimi ndaj pushtetit dhe sunduesit toksor mund të sigurojë qetësinë dhe paqen, por kënaqësia dhe shkëlqim shpirtëror burojnë vetëm nga bindja ndaj sistemit shpirtëror. Pastaj, duke shtjelluar nivojën e lartësimit të shkallës shpirtërore, ai thot: përpjekjet dhe mundimet nuk nevojiten aq shumë sa nevojitet bindja dhe nënshtrimi. Njeriu mund të bëjë sado përpjekje, por nëse i mungon bindja,
atëherë ai s'mund të arrijë as kënaqësinë shpirtërore, as dritën hyjnore e as qetësinë në jetë. Njerëzit që qëndrojnë ballë lart për namazet dhe adhurimet e tyre dhe dalin jashtë bindjes, kur nuk mund të trashëgojnë mirësitë e Allahut. Pastaj, për të arritur shkallën e bindjes, ai përcakton një kusht mjaft të rëndësishëm. Ai thotë se në rrugën e bindjes, flijimi i dëshirave vetjake është i domosdoshëm. Njeriu duhet të mposhtë mendjemasinë e tij, duhet të shfarosë egoizmin e tij, e pastaj duke i nënshtruar dëshirat pëlqimit të Allahut dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam, ai mund të arrijë gradën e bindjes dhe nënshtrimit. Pa bërë këtë, nuk mund të arrihet shkalla e bindjes. Mesih premtuar selam gjithashtu ka thënë se idhujt mund të nxjerrin krye edhe në zemrat e besimtarëve të mëdhenj. Pra edhe ata që pohojnë se janë besimtarë të sinqertë, që adhurojnë vetëm një Zot, ata të gjithnjë kujtojnë vetëm krijuesin e tyre, idhujt e tillë mund të shfaten edhe tek ata. Ndonë se ata mëtojnë për besimin e tyre të sinqertë në njëshmërinë e Zotit, por ende nuk i kanë rrëzuar idhujt e vetpëlqimit dhe mendjemasisë në zemrat e tyre. Pra ata ende nuk i kanë shembur idhujt e vetpëlqimit dhe të mendjemasisë në zemrat e tyre. Vjen rast kur këta idhuje e nxisin njeriu nga bindja e Zotit edhe për çështje fare të vogla. Pra, thot Mesih premtuar selam, vjen momenti kur këta idhuje e largojnë njeriu nga bindja e Zotit edhe për çështje fare të vogla. Mesih premtuar selam ka sqaruar qartë se sahabat kanë arritur pozita të larta dhe grada shembullore të ibadetit vetëm pasi që shfaqen bindjen më të sinqertë dhe në nështrim më të plot ndaj Zotit dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Në një transmetim rrëfehet se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë se bindja duhet të jetë e këtillë se duhet të bindeni edhe pse caktohet njeri me ngjyrë si amir, pra prijes mbi ju. Pra, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam thotë se bindja duhet të jetë e tillë që ju duhet të bindeni, do të nënshtroheni edhe pse caktohet dikush me ngjyrë si amir, si prijes mbi ju. Duhet të nënshtroheni edhe pse ai të ketë kokë si kokë rrushi, pra të mos jetë shumë i zgjuar. Mesih premtuar selam duke lidhur çështjen e bindjes me progresin dhe zhvillimin kombëtar, ka sqaruar se asnjë popull nuk mund të quhet i tillë dhe nuk i ngjallet fryma e bashkimit dhe kombësisë derisa ai nuk i përmbahet parimit të besnikërisë dhe bindjes. Pra, zbatimi i këtij principi është qelësi i progresit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka thënë se progresi arrihet përmes bashkimit në xhamat, përmes bindjes ndaj prijesit dhe nëpërmjet besnikërisë, ndërsa çdo përpjekje në drejtimin e kundërt është dështake. Nëse muslimanët kuptojnë këtë realitet, ata edhe sot mund të shndrohen në një fuqi madhore të papërballueshme në botë. Ne që veten e quajmë musliman ahmedian, duhet të arrijmë nivele më të larta të besnikërisë të sinqertë. Allahu për bashkësitë shpirtërore e ka cilësuar bindjen si mënyra më e mirë për një përfundim të mirë. Pra, kjo sepse përfundimi i mirë është rezultati i natyrshëm i besnikërisë, që ngjiz revolucionin. Madje edhe në sistemet politike toksore shohim mrekullit kur veprohet me frymën e bindjes. Në lidhje me Napoleon Bonapartin, perendorin francez, historia na mëson se ai mbështeti Francën atë kohë kur ajo nga periudha më e lavdishme po kalonte në disfat dhe rënje.
dhe duke u fishkur gjithnjë më tepër. Napoleoni ju drejtua popullit duke thënë, ju mund të triumfoni derisa jeni të përqar. Tha, ju nuk mund të triumfoni derisa jeni të përqar. Do të arrini lavdinë e humbur dhe arritje të shkëlqyeshme vetëm nëse brumosni veten tuaj me bindje dhe besnikëri. Azedarët e Francës ju bashkuan dhe u rreshtuan pas tij. Ata e zgjodhen si prijes dhe shfaqen besnikëri ndaj tij. Ai u ngjalli një shpirt të tillë besnikërie, saqë ata e ndiqnin çdo porosi si pulsi i përgjigjet zemrës. Kjo bindje është aq mbreslëndse, saqë ndryshoi kryekëput edhe jetën e Napoleonit. Megjithatë, Napoleonit i erdhi gjithashtu një moment kur ai, pasi që humbi një betejë të madhe, u burgos në një ishull të Italisë. Pas një farë kohe, ai u lirua prej burgut dhe mbriti në Bregdetin francez. Deri në atë kohë ishte vendosur qeveria e re në Francë. Mbreti i ri, me praninë e priftërinëve, u kishte marrë betim gjeneralëve dhe ushtarëve për që të bindeshin vetëm autoritetit të tij. Ai dinte se Napoleoni u kishte ngjallur ushtarëve një frymë të tillë besnikërie, saqë me të kthyer ai, njerëzit sërish do të rreshtoheshin pas tij. Pra, Napoleoni kur grumbullonte qytetarë të thjeshtë që ishin besnik ndaj tij. Pra, Napoleoni kur u liruar nga burgu me ndihmën e disa mbështetësve të tij dhe u kthye në Francë, ai filloi të grumbullonte qytetarë të thjeshtë që ishin besnik ndaj tij. Ata nuk ishin ushtarë të rregjur, nuk ishin ushtarë të trenuar, të stërvitur, e as ata nuk ishin armë për të luftuar. Kur mbreti mësoi për planin e Napoleonit, ai menjëherë dërgoi një general dhe porositi për ta eliminuar Napoleonin. Rastësisht të dy ushtrit u ndeshën në një grup të ngushtë, ku mezi mund të kalonin 2 persona. Napoleoni u lëshoi urdhër ushtarëve të tij për të lëvizur përpara, vetëm për të goditur nga breshri i plumbash nga ushtarët e regjimit. Napoleoni dërgoi ushtarë të tjerë, por edhe ata pësuan të njëjtin fat. Ushtarët i thanë se nuk kishin asnjë mundësi për të përparuar. Armiku qëndron mu përballë nesh dhe gruka është mjaft e ngushtë, dhe në këtë situatë ne nuk shpërndahemi dot. Ndërsa ushtarët e shtetit janë betuar mbi Bibël se do t'i qëndrojnë besnik mbretit dhe do të eliminojnë ushtarët e Napoleonit. Pra, s'mund të sulmojmë në këtë gjendje dhe vritemi kot. Me që Napoleoni veti kishte trenuar ata ushtarë dhe i kishte brumosur me frymën e besnikërisë dhe disiplinës, andaj ai urdhëroi ushtarët e tij që të lajmëronin ushtarët e shtetit se Napoleoni i kërkon që rruga të lirohet. Por ushtarët e shtetit, ushtarët e mbretit, vazhduan të qellonin breshër plumbash në drejtimin e tyre, duke thënë se jemi betuar në Bibël, andaj Napoleonit nuk i bindemi dot më. Napoleoni nuk e besonte këtë dhe mendonte se me që ata ushtarë ishin stërvitur për tij, prandaj s'ka pse të kundërshtonin atë. Përse duhet ta qellonin ushtarët e mi? Ai nisi disa ushtarë të tjerë, por edhe ata u vranë. Përfundimisht Napoleoni doli vetë për ta parë se si mos i bindeshin. Ai doli përpara dhe u drejtua duke thënë: "Unë jam Napoleoni" dhe ju urdhëroi për të liruar rrugën. Oficeri u përgjigj: "Ato ditë kanë ikur, ato ditë kanë kaluar dhe tashmë jemi betuar për qeverinë e re." Megjithatë, Napoleoni ishte i bindur se këtë frymë besnikërie ai vetë ua kishte mbruetur. Prandaj ata s'mund të harronin besnikërinë ndaj tij aq shpejt. Napoleoni deklaroi: "Ushtarët e mi patjetër do të lëvizin përpara. Nëse ju keni harruar mësimin tim, atëherë ja ku jam mbreti juaj. Kush dëshiron le të qellojë mbretin e tij." Duke dëgjuar fjalët e Napoleonit, besnikëria e tyre ndaj tij u ringjall edhe një herë. Ata hodhën parullat në mbështetje të Napoleonit dhe vrulltas u rreshtuan pas tij. Sipas historianëve, disa ushtarë të përllotur qanin si fëmijë.
kur generali I cili bashkë me pjesën tjetër të ushtrisë ndodhe mbrapa, I cili bashkë me pjesën tjetër të ushtrisë ndodhe mbrapa, deshi të hidhe në sulm, dëgjoi fjalët e Napoleonit, se ju thërret mbreti juaj Napoleoni. Atëherë jo vetëm ushtarët, edhe generali u bashkua Napoleonit duke harruar betimin e tyre ndaj shtetit, dhe I qëndruan besnik Napoleonit. Megjithatë, ishin përpjekjet e Napoleonit të cilat shndruan përqarjen dhe anarkinë e Francës në një frum besnikërie. Pra, edhe Hazrat Musleh Maud radhiyallahu anhu, pra biri premtuar radhiyallahu anhu, thot duke paraqitur këtë shembull në një vend tjetër, thot që Napoleoni e as lider të tjerë nuk gazonin mbështetjen e Zotit, të cilën e gazojnë vetëm fet e Zotit, fet e vërteta nga Zoti. Megjithatë, ata arritën të shkaktonin një revolucion në botë, ndërsa ata që bëjnë bet në dorën e profetit kanë tjetër situatë. Vet domethënia dhe nënkuptimi I betit është nënshtrim dhe flimi I vetvetes. Dhe kjo domethënie dhe kjo esencë është aq e lartë që nuk mund të gjejmë asnjë krahasim tjetër, asnjë qasje tjetër në çështjet toksore, në çështje materiale. Ai gjithashtu ka thënë se kjo urdhër pra atiullah wa atiu rasula wa lil amri minkum është I tillë që derisa një popull, një kombë nuk e zbaton këtë, pavarësisht se ai ndjek fenë e vërtet apo jo, ai popull kur nuk mund të korrë suksesin. Ne kemi nevojë që të kemi parasysh gjithmonë këtë porosi të Mesihut të premtuar alayhis salam, që për të kristalizuar si kombë, për të kristalizuar si popull, ne kemi shumë nevojë për bashkim dhe për unitet dhe për nënshtrim dhe bindje, dhe pa arritur ato dhe pa I zbatuar ato, do të pasojmë vetëm rënje dhe prapavajtje. Në lidhje me këtë, edhe Kurani famlart na sqaron duke thënë, Allah thot: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wadhkuru ni'matallahi 'alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum 'ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun." Do me thënë, mbahuni fort të gjithë pas letarit të Allahut dhe mos u përqani dhe kujtoni dhuntin e Allahut ndaj jush, kur ju ishit armiq me njëri tjetrin dhe Zoti ju bashkoi zemrat dhe ju me mirësinë e Tij u bët vëllezër, ju ishit në buzë të zjarrit dhe ai ju shpëtoi prej tij. Kështu Allahu ju shpjegon argumentet e Tij që ndoshta të udhëzoheni. Pra, kjo është një porosi e qartë e Allahut të lartësuar. Por është fatkeqësia e muslimanëve që pavarësisht kësaj porosie, ata kanë arritur kulmin e përçarjes dhe mosmarrveshjes. Kanë harruar të gjitha të dhunti që Zoti u kishte falur dhe po prekin kufit e rënjes dhe prapavajtjes. Kjo situatë ka qenë në kohën e Mesihut të premtuar alayhis salam, ndërsa sot kjo situatë është në gjendje më të latashme. Pra, akoma duke parë situatën e tyre dhe gjendjen e tyre, ata nuk po arrin të kuptojnë arsyen e kësaj përçarje. Mesihu premtuar alayhis salam ka thënë që nëse ju heqni dorë nga mosmarrveshjet dhe ju bindeni atij imami, I cili është imami I kohës, të cilin I ka dërguar Allahu lartësuar si shërbëtor I sinqert I të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam, atëherë do të shikoni se si mbarsohet
si mbarsohen të gjitha veprat tuaja dhe punët tuaja. Allah u dhënë mend atyre. Pra Mesih premtues selam ka thënë që dora e Zotit dhe mbështetja e Zotit qëndron gjithmonë me xhamatin, me bashkësinë. Edhe këtë na ka sqaruar edhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam nëpërmjet këshillave të tij, porosive të tij. Derisa nuk krijohet ky bashkim dhe ky unitet, ne nuk mund të gjejmë as Zotin e as fitoret të tjera. Pra edhe Zotin e gjen vetëm ata që kanë arritur thelbin e tauhidit dhe ata që janë të bashkuar. Pra nuk duhet të kënaqemi vetëm me kaq se kemi bërë bet në dorën e Mesihut Ibrahim alayhis salam. Përkundrazi duhet të bëjmë përpjekje të sinqerta për të arritur nivele më të larta të këtij beti. Dhe ajo shkallë e lartë gjendet vetë në kuptimin e fjalës bet, që do të thotë shitja. Pra për të shitur veten dhe për të shitur. Edhe vetëm atëherë ne duke shitur veten në dorën e Zotit, ne mund të përfitojmë nga mirësitë e tij, ne mund të trashëgojmë mirësitë dhe favoret e Zotit të lartësuar. Mesih premtues selam duke parashtruar shembujt e Hazrat Abu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhu dhe të Umerit radhiyallahu ta'ala anhu, thot që ata ishin me një intelekt të thellë dhe kishin njohuri të gjerë për çështjet politike si dhe laike. Edhe kur erdhi qasti, ata shfaqën vetit të tyre dhe aftësitë të tyre. Ata arritën të udhëhiqnin shtetin në mënyrë të shkëlqyeshme, ndërsa në kohën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, duke sikur se ata nuk dinin asgjë, puna e tyre ishte vetëm të nënshtroheshin dhe të bindeshin të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe të zbatonin urdhrat e tij. Ata i konsideronin hiç të gjitha gjykimet, pikpamjet dhe mendimet e tyre para profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra, po këta njerëz më vonë u shndruan në udhërues për mbar botën. Ishte pikërisht edukimi i profetit sallallahu alaihi wasallam i cili shfaqi shembujt të shkëlqyer të bashkimit në kohën e kalifatit të drejtë. Pra, në histori përmendet edhe një ngjarje që tregon largpamësinë, vetmohimin dhe përkushtimin e njërit prej ashabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam, pra të Abu Ubaidas radhiyallahu ta'ala anhu. Një herë Abu Ubaida merrte pjesë si ushtar në ushtrinë muslimane në një luftë. Ndërsa vazhdon të lufta, i mori një letër nga Umeri radhiyallahu ta'ala anhu, ku njoftohej për vdekjen e Abu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhu. Në letër gjithashtu njoftohej se Khalid bin Walidi radhiyallahu ta'ala anhu shkarkohet nga detyra e krejut të ushtrisë muslimane dhe në vend të tij emërohej Abu Ubaida si kryekomandant i muslimanëve. Abu Ubaida radhiyallahu ta'ala anhu, për hir të interesave të mëdha kombëtare, nuk ja njoftoi Khalid bin Walidit porosinë e kalifit. Ndërsa derisa të mos nënshkruhej marrëveshja me banorët e Damaskut. Kur Khalid bin Walidi radhiyallahu ta'ala anhu mësoi se ai ishte shkarkuar nga detyra e kryekomandantit dhe në vend të tij ishte emëruar Abu Ubaida radhiyallahu ta'ala anhu, i erdhi keq. Abu Ubaida radhiyallahu ta'ala anhu e anashkalloi këtë bisedë dhe lavdoi për taktika dhe arritjet e tij ushtarake. Generali musliman Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu në atë çast dëshmoi shembullin më të mrekullueshëm të nënshtrimit ndaj kalifatit dhe drejtua muslimanëve duke thënë: "O njerëz, amini i popullit është emëruar prijesi juaj." Pra, nga që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam
I kishte dhënë titullin Emin Abu Ubaidas, prandaj Haliti radhiyallahu anhu përmendi pikërisht këtë titull për të njoftuar për emërimin e tij si prijes i muslimanëve. Atëherë Abu Ubaida radhiyallahu anhu i përgjigj duke thënë: "Unë kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë se Haliti është një ndër shpatat e Zotit dhe është robi më fisnik i ficit të tij." Pra, i till është pranimi i vendimit të kalifit. Pra, i till është pranimi i vendimit të kalifit me kënaqësi dhe gëzim. Ngjarjet e tilla ndonse jo në përgjithësi, ndodhin edhe sot. Është mëshira dhe mirësia e Allahut dhe pjesa dërmuese e xhamatit musliman Ahmedia shfaq besnikëri dhe bindje ndaj kalifatit. Megjithatë, ka edhe raste kur dikush shkarkohet nga detyra, ai fillon të kërkojë arsyen për këtë shkarkim. Po ta kemi parasysh këtë shembull nga historia e Islamit, pyetjet e këtilla nuk do të shfaqen kurrë. Duhet të dimë se Kurani është i njëjtë, i cili mban porositë e Allahut të Madhërisëm. Ne po ndjekim rrugën e Atij profetit sallallahu alajhi wasallam i cili na ka udhëzuar. Por si është gjendja e muslimanëve? Ose janë përfshirë në konflikte të brendshme, ose shtrojnë dorë para botës për lëmosh. Mesiu premtuar selam ka thënë se konflikti shit suni apo edhe mosmarrveshje të tjera të shumta, të gjitha burojnë për shkak të daljes së tyre nga bindja. Kjo është rënje. Nëse ata bashkohen edhe sot, atëherë do të azhësohen akuzat e kundërshtarëve se Islami është përhapur me shpatë. Bashkimi dhe besnikëria e sahabëve ishte e tillë se fitoi zemrat e njerëzve. Andaj edhe sot nevojitet një bashkim i tillë. Madje Mesiu premtuar selam i ka tërhequr vëmendjen xhamatit të tij për të shfaqur shembullin e sahabëve. Nëse arrin të rezatojnë modelin e sahabëve, atëherë shpata e së vërtetës do të nënshtrojë të gjithë kundërshtarët. Kjo mund të ndodhë vetëm atëherë kur secili prej nesh do të shfaq besnikërinë dhe bindjen e sinqertë. Nëse do të nënshtrohemi Allahut të dërguarit të tij, atëherë do të marrim pjesë edhe në atë dritë që ishte dhënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj kjo është një përgjegjësi e madhe që duhet të mbartë çdo musliman ahmedian në supet e tij. Sepse duke bërë betin e Mesihut të premtuar selam, ai duhet të jetë shembull i gjallë i porosisë së Kuranit që atiullah wa atiur rasulullah wa ulil amri minkum. Pra, nënshtroju Allahut dhe nënshtrojuni të dërguarit të tij dhe atyre të cilëve u është dhënë autoritet mbi ju. Bëhuni të tillë që tërheqin vëmendjen e botës, dhe kjo është ajo armë dhe mjet që mund të na sigurojë fitoren, dhe përmes së cilës ne mund t'i afrojmë botën pragut të Allahut dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Pra, kjo këshill që gjendet pikërisht në këtë ajet. Vetëm në këtë mënyrë ne mund të udhëzojmë botën dhe mund të japim fund konflikteve dhe anarkisë së botës. Pra, derisa kemi porositë e Allahut në formën e Kuranit famlart, të cilat janë të obligueshme për ne, derisa kemi shembullin më të shkëlqyer të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, bindja ndaj të cilit është e detyrueshme për ne, dhe derisa kemi sistemin shpirtëror të ulil amrit, i cili në tërheq vëmendje ndaj përmbushjes së porosive të Allahut dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam, nuk ka asnjë arsye përse të mos shfaqim një dallim të qartë midis nesh dhe midis të tjerëve. Allahu na mundsoft të përmbushim pritshmërinë e lartë të Mesihut të premtuar selam ndaj nesh. Amin. Allahumma amin. जिसकी इताअत करना हम पे फर्ज किया गया है। हमारे अंदर उलिल अम्र का रूहानी निज़ाम भी मौजूद है।
जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्मों की तरफ तवज्जो दिलाता रहता है। बस कोई वजह नहीं कि हम अपने में और दूसरों में एक नुमाया इम्तियाज पैदा न कर सकें। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए और जो तवक्कुआत हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने हमसे रखी हैं हम हमेशा उन्हें पूरा करने वाले हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसान व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।